Jani si kalove? Si kalove, mirë, ti ai saloni? Hajde, ungra, hajde. Po, salon seni, këtu është. Këtu është si? Akademia që besh berber? Po, pa tjetër, këtu. Si du një moj? Hajde, urdra, qip. Isha shumë interesuar të regjistruesha dhe unë, po që ngeni vetëm burat ke qenë vlajt, po i ki fare. Qa të mua mërë, kemi vajza, kemi djenë... Ku i keni vajza? Je, zdi, je, fare. Hajde, hidhi një sy njërë, pas ta e klasën, hajde. Sa bën kursi vlajt? Kurset janë 3 mujore, 6 mujore dhe 9 mujore. Këtë duam, 19 mujori. Po nëse bëj këtë kursin 9 mujor, çfarë ndodh me mua? Në rast se ti bën një kurs 9 mujor, ti mund të dalësh një profesionist i vërtet. Hap sallonin tim? Po, je një profesionist. Bëj sallon seni un pastaj. Jo, sallon seni, po varet në. Si çka ka sallon seni? Sepse sallon seni është një brand. E kuptoj, por mund t'i vë një emër tjetër. Apo po ti ti vë emër tjetër, mund t'i vë emrin e tezës se kam fiksim më karitur. Tezë, ti jam sallon Hervo. Kurin e tezës çka të duash ti? Hajde, hajde. Hidhi një sy kursit edhe pastaj tregoj dhe vazhdoj me ditën. Mirë. Atëherë më dëgjoni të gjithë, se do të tregoj diçka për profesionin, kështu që dua vëmendjen e të gjithë juve tek mua. Mirë? Po duhen lidhur me njëra tjetrën patjetër. Jo, një sekondë tani, avash avash. O djali, çapo po mendjen e më si mor shok. Po po kokën mor burjo, jo fytyrën më valla. Kështu kështu ti trajtosh klientat ti në punën tënde? Do ti ke klienti. Shpëlaj mor flokët djali, shpëlaj. Ule mor djalin mor mor. Qa po bën më, qa po bën më, qa po bën, o djali! Nesti, suksese, ke qenë shumë më më qënë. Goku, suksese, të vaftë marë. Albano, jo, prit, prit. Ti ke punë me këto, ke qenë fare i vë më qënë gjatë kursit, kështu që të përshtatet më së miri, dheri sa të bështë e 900 muaj të kjerë kursit. Je drejtori mardones në fshesën.